I dënuari me burgim të përjetshëm, Sokol Mjaca, ka pranuar të bashkëpunoj me drejtësin pas ekzekutimit e Arben Lleshit, brenda burgut të sigurisë së lartë në Peqin dhe plagosjen e Indrit Shaqes. Burime për televizionin Skampa bën me dije se një grup i posaçëm hetimi ka bërë të mundur marrje në pyetje të Mjaçaj për të grumbulluar detaje mbi ngjarjen e ndodhur një muaj më parë, me pasojë viktime një të burgosuri tjetër. Pavarësisht se deklaroi që konflikti kishte nisur në burg, prokurori hetoi në lidhje me pistën e vrasjes me pagesë. I dënuari për jetë mbahet prej muaji në ambientet e burgut të Peqinit në sistemin 41 bis. Vendimi për izolimin e Mjacës në sistemin e 41 bis u bë me urdhër të ministrit të drejtësisë Ulsi Maja, pasi kishte të dhënë se ai komunikonte me palët jashtë dhe vazhdonte aktivitetin kriminal nga qelia.